Affiliate marketing është një mënyrë goxha e përhapur online për mënyrën e përfitimit të të ardhurave. Një mënyrë përmes së cilës influencerat ose bloggers mund të përfitojnë të ardhurat, por nga ana tjetër dhe bizneset që i krijojnë këto programe affiliate kanë përfitimin e tyre pasi munden që të sigurojnë një shitje më të lartë të produkteve të tyre. Praktikisht, affiliate marketing ka të bëjë me ndërmjetësimin e një personazhi që ka një audiencë të konsiderueshme për shitjen e një produkti nga një biznes X. Rreth 81% e brandeve në ditët e sotme e shfrytëzojnë mënyrën përmes affiliate marketing për të shitur produktet ose shërbimet e tyre. Dhe në fakt është një metodë që po përhapet shumë edhe në Shqipëri, sidomos nga brandet ose bizneset që duan të zhvendosin vëmendjen e audiencës tek websajti i tyre për kryerjen e porosive online. Kjo për arsye se shumica e njerëzve në Shqipëri preferojnë që një produkt ta blejnë duke porositur në inbox në Instagram, por sigurisht preferohet që ky proces të jetë i automatizuar përmes shitjeve në website. Dhe ndaj një pjesë e mirë e brandeve ofrojnë ulje nëse përdoren një kod i caktuar për blerje që bën nga webi. Por çfarë është affiliate marketing, si funksionon dhe si ju mund ta shfrytëzoni për të monetizuar faqen tuaj në Instagram, kanalin tuaj në YouTube apo dhe një blog që mund keni me postimet tuaja vazhdimisht. Sigurisht në radhë të parë duhet keni një audiencë dhe nuk do të flas shumë për këtë pjesë pasi e kam sqaruar në videon e shkuar. Elementet që duhet keni parasysh për të patur sa më shumë besim tek audienca juaj dhe rrjedhimisht për të arritur për të bindur ata që shfrytëzojnë edhe linkun tuaj affiliate. Por affiliate marketing në fakt funksionon në këtë mënyrë. Ju si influencer ose blogger ose YouTuber, në momentin që arrini një marrëveshje me një brand apo një biznes dhe vendosni që mënyra bashkëpunimit do të jetë me affiliate programs, ata do ju japin juve një link përmes të cilit mund të gjyrmojnë shitje që do të vinë nga ju. Ju do të promovoni produktin që ata ju thonë në faqen tuaj dhe do i thoni audiencës tuaj që nëse ata përdorin një kod X, një kod që të cilin ju jep vet kompania me cilën po bashkëpunoni, nëse ata, audienca juaj pra, përdorin këtë kod, do të marrin 1% të caktuar ulje. Përdorimi këtij kodi nga audienca juaj i tregon këtij biznesi që këto shitje po vijnë nga audienca e këtij influenceri. Pra ju po bëheni burimi kryesor i trafikut për blerjet që po vijnë në këtë website. Përveç se audienca juaj përfiton një ulje, pra 1% uljeje për çdo blerje që ata bëjnë duke përdorur linkun tuaj, gjithashtu ju do të merrni një komision, të cilin gjithashtu e vendosni me marrëveshje me biznesin me cilin po bashkëpunoni. Dhe kjo është një mënyrë se si ju mund të përfitoni përmes affiliate marketing. Pra për çdo blerje që bën audienca juaj duke përdorur linkun tuaj, audienca juaj përfiton një ulje në produktin që blej dhe ju gjithashtu merrni një komision, që sigurisht nëse keni një audiencë të lartë dhe një audiencë që i merr në konsideratë rekomandimet që ju bëni, mund të kryen shumë shitje dhe përfitimi do të jetë vërtet shumë i lartë edhe për ju. Nga ana tjetër është gjithashtu shumë përfituese edhe për biznesin që po bashkëpunon me ju. Tani si e merrni ju pagesën? Në thelb, ky proces në përgjithësi duhet të jetë automatizuar, pra duhet realizohet përmes blerjeve në website. Duhet patjetër prania një websajti që procesi të jetë akoma dhe më i thjeshtë. Duke patur një link në dispozicion për t'ua rekomanduar audiencës suaj për çdo blerje që ata bëjnë me kartën e tyre të kreditit nga websajti, atëherë dhe ju merrni 1% tuaj që do të shkojë automatikisht në llogarinë tuaj bankare ose do të akumulohet dhe më pas të transferohet tek ju, pra varet edhe nga mënyra se si e kanë hartuar programin affiliate kompania me cilën po punoni. Programe affiliate mund të gjeni shumë me kompanitë e jashtme, por që normalisht do ju duhet që të keni një audiencë të huaj që të rekomandoni produktet të huaja, gjithsesi varet edhe nga produkti që po marketoni, pasi mund të funksionojë edhe me audiencën shqiptare. Por po të bëni një kërkim të tregut, do të gjeni edhe biznese shqiptare që e përdorin mënyrën affiliate marketing. Do të gjeni madje edhe nga ato biznese që mund t'u afrojnë këtë mundësi, jo ndoshta përmes një linku apo një procesi të automatizuar nga websajti, por ka edhe nga ata që bëjnë bashkëpunime sidomos me YouTubers, ka edhe nga ata pra që vendosin që për cash view do paguheni cash para. Kjo që ndryshet dhe mënyra me CPM, por që është një mënyrë përmes të cilës gjithsesi mund të gjyrmohen shitjet që po vinë përmes kanalit tuaj, pasi shikohet kodi që përdoret, një kod që ju vjet juve në dispozicion nga biznesi me cilin po bashkëpunoni.
realisht është një mënyrë shumë mirë për të monetizuar faqen tuaj, pra është si një mënyrë ekstra monetizimi, pasi në radhë të parë është një mënyrë pasive e të të fituarit të ardhurave, sepse ju njëherë bëni review produktin që do rekomandoni, vendosni linkun dhe më pas blerjet sa herë që ndodhin, ju merrni komisionin tuaj. Dhe kjo gjë mund të ndodhi vazhdimisht ose varet për një periudhë caktuar sa mund të jetë marrveshja me cilën keni vendosur me biznesin në fjalë. Nga ana tjetër, është një mënyrë përfitimi të ardhurave që nuk ka nevojë as për kujdes ndaj klientit, sepse ju po rekomandoni një produkt blerje të cilit bëhet totalisht nga websajti i dikujt tjetër. Pra ju nuk keni nevojë që të kujdeseni për procesin se si do shkojë blerja apo se si do realizohet, pasi po bëhet nga websajti i dikujt tjetër që është i ndërtuar tashmë dhe ata patjetër kanë marrë parasysh çdo lloj problematike apo nevoje apo ndihme që do ketë nevojë klienti gjatë procesit të blerjes. Nga ana tjetër është një mënyrë shumë fleksibël e të punuarit nga shtëpia. Ju thjesht do të jeni dikush që prodhon content vazhdimisht. Kujdeseni që contenti juaj të jetë super cilësor, kujdeseni që gjeni marrëveshje her pas here me biznese të ndryshme, sigurisht me produkte që janë interesante dhe të vlefshme për audiencën tuaj. Dhe du të mësoni teknika se si të marketoni një produkt sa më mirë, sidomos kur është një produkt që realisht do të sjellë benefite audiencës tuaj. Affiliate marketing do e sugjeroja vërtet shumë edhe nëse jeni pra një biznes. Është një mënyrë shumë e mirë për mes cilës ju mund të siguroni një rritje më të lartë të shitjeve tuaja. Kanalet alternative që ju mund të përdorni për shitjen e produktit tuaj përmes affiliate marketing si biznese janë influencerat. Është një mënyrë që dhe ata e motivon më shumë që të kujdesen për marketimin e produktit tuaj edhe më mirë sepse ata në këtë mënyrë po sigurojnë një burim të ardhurash pasive. Dhe që shumë herë më lehtë për ta se sa të marrë një pagesë fikse kur bëj një promovim me një postim të vetëm në Instagramin e tyre apo me një story. Ndërkohë në këtë mënyrë, ata do të marrin të ardhurë herë pas herë dhe ju nuk keni nevojë që të bëni një pagesë paraprake cash për ta. Nga ana tjetër janë edhe bloggers, sidomos ata që kanë një website dhe bëjnë shkrime herë pas here, kanë një numër vizitorësh të lartë. Gjithashtu për bizneset është shumë e rëndësishme që kur merrni në konsideratë që të bashkëpunoni me një blogger ose një influencer, kërkojeni statistika dhe screenshot-e se çfarë audiencë ndjek ata që do ju të dini pak a shumë çfarë pritshmërisht ju mund të keni. Në fakt, kjo është diçka që vetë ata duhet t'ua tregojnë juve paraprakisht në momentin që juve ju shkruani ose përpiqeni që të siguroni një marrëveshje me ta, do të insistoni që të merrni një screenshot të statistikave të tyre për audiencën që i ndjek. Nga ana tjetër, juve do të siguroni edhe më shumë trafik në websajtin tuaj, sepse dikush ndoshta edhe nuk blen përfundja do të vijë në websajtin tuaj, duke krijuar kështu edhe më shumë brand awareness, që quhet ndryshe, pra njerëzit do të njihen edhe më shumë brandin tuaj, do të krijoni edhe më shumë ndërgjegjësim për ekzistencën e produkteve tuaja dhe benefitet që keni. Duke e siguruar kështu ndoshta një pozicion goxha të mirë edhe në treg. Pra është një situatë përmes të cilës ju dilni të fituar gjithsesi, sepse në fund të fundit është dhe motivimi që po jepni influencerit në fjalë për të shitur produktet sa më shumë, sepse sa më shumë sigurohen shitje, aq më shumë benefite do ketë ai, por do të ketë audienca e tyre sepse po marrin një produkt me ulje. Fatmirësisht, edhe influencerat në përgjithësi tani po bëhen edhe pak më specifik në niche në të cilën ata operojnë. Kështu që do e keni edhe më të lehtë ndoshta që të përzini influencerë me të cilët punoni, në mënyrë që të siguroni që keni një audiencë të mirë targetizuar në momentin që vendosni të bashkëpunoni me një influencer. Këto ishin pak a shumë informacione përgjithshme për affiliate marketing. Nëse do keni pyetje më specifike, mund t'i shkruani në sektorin e komenteve dhe do kem kënaqësi që t'ju përgjigjem. Gjithashtu, nëse jeni të interesuar për content të tillë në vazhdim, ju ftoj të bëni subscribe të kanalit pasi un postoj video të reja çdo javë. Lidhur me rrjetet sociale, marketingun në tërësi dhe sidomos për YouTube dhe mënyrën e përfitimit të ardhurave online. Faleminderit që më ndoqët deri tani dhe shihemi në video në radhas. Mirupafshim.